Por po të kujtojmë vitin e kaluar, edhe për rritjen e pagës bazë, paktën nga ish-ministrja, nga zonja Ibrahimaj u premtua në prill dhe u arrit në muajin qershor. Tani, këto vonesa, i shihni si të vështira nga ana proceduriale, një neglizhencë institucioneve? Jo, unë besoj që janë për llogaritje kritike, sepse qeverisë shqiptare i kërkohet në mënyrë të përsëritur, por dhe tani që të bëj kujdes me borxhin publik. Pra në qofse do rritesh paga, me se do ta kompensosh. Por në qofse të ardhë në buxhet, vinë thjesht pjesa më e madhe vinë nga rritja e inflacionit, ato nuk janë të ardhur që duhet mbajtur për të rritur investimet apo për të mbyllur pikat e dobta të buxhetit, por duhet përfshirë në një skem kompensimi. Unë nuk them, edhe do isha hipokrit, thoshja që të marrim skemën gjermane për nga vlera, që në kohën e rritjes së inflacionit i jep çdo punëtori në sektorin publik dhe privat rreth 300 euro në muaj dhe jo më shumë se 3000 në vit. Dhe kjo nuk është thjesht bonus, po është shtesë pagë për të përballuar inflacionin. Kështu që ka skema dhe fakti që po rritet pabarazia dhe sidomos të shtresat në nevojë, po dëmtohet dhe klasa e mesme, sepse nuk jemi më në një vend i mbyllur. Vetë Europa ka kërkesat pa fund për fuqi punëtore, të kualifikuar dhe të pa kualifikuar. Kërim parasysh Gjermania njësi me të kualifikuarit, me ata të IT-së, pasaj mbriti deri aty që ndryshoj gjithë legislacionit, dhe thamë mjafton, kemë vëllënet të vinë, dhe të gjitha procedurat do të letësohen. Dhe kjo është një presion që, vëqë i përkoshë, do të ishte i tilë për çdo qeveri, por është kritike për zhvillimin e ardhshëm të vendit. Pa burime njerëzore të kualifikuara dhe me aftësi konkurruese në tregjet ku ata punojnë, është e vështirë që ne të ndryshojmë dhe do diskutojmë gjithmonë që të ardhë përfrim të Shqipërisë janë më të vogla në raport me BE-n.